Përshëndetje shikues të nderuar. Më të kryesisht me diell dhe vranësira kalimtore mbretëroi sot në vendin tonë. E mjegulla që ditëve të fundit ishte më përqendruar nga Gjakuva, u shpërndau edhe në atë pjesë e temperaturat minimale zbetën deri në -1-2 gradë Celsius në pjesën e Dukagjinit. 0 gradë Celsius ishte në aeroportin e Prishtinës dhe Kamenic, 1 gradë Celsius në Ferizaj e 2-4 gradë Celsius në peje Gjakuv. Ndryshmëria gjatë ditës ishte edhe shkëlqyeshme deri në 60 km. Friori i lehtë nga veri prindimin deri në 4 metra në sekondë në pjesë malore dhe mesatare deri në 10 metra në sekondë. Shtypja atmosferike ka shënuar një rritje të lehtë në 1025 milibar me tendencë të rritjes edhe në fundjavë. Temperaturat maksimale arrin vlera edhe deri në 9 gradë Celsius e në anën të lezet edhe 12 gradë Celsius deri në mesditë. Edhe ditëve të fundjavës rajoni në ynë po mbetet në ndikimin e fushave të presionit të rritur nga Afrika. Veri prindimore dhe mesdheu që po favorizojnë më të qëndrueshme me këtëllime, mirë po këto fusha fillojnë të humbasin fuqinë nga Atlantiku. Përgjatë ishujve britanik po përgatitet të dëpërtojë një ciklon shumë i fuqishëm që edhe shoqërohet me era të fuqishme në atë pjesë të kontinentit, derisa nga Evropa prindimore, nga Spanja e Franca pritet të rreshë ashiu e që çojnë në formimin e një shtjelle të dytë ciklonike mbi Itali, që më pas dëpërton mbi rajon ditëve të para të javës së ardhme. Masa me të ngrohtë ajore vazhdojnë të rrjedhin mbi vend, duke mbajtur temperaturat ende në vlerat e larta ditëve të fundjavës. Natë të kthjellët përpara shihet sonte mbi vend e në ulësira me kushte për formim të mjegullës apo mjegullinës. Temperaturat minimale zbresin në -2 e 0 gradë Celsius. Më të kthjellët dhe kryesisht me diell pritet të mbojë edhe ditën e shtunë. Mjegulla në ulësira deri në mesditë pritet të shpërndahet, do të dominojë më shumë qetësitë, ditën herëherë fryn edhe erë lehtë drejtimi është të ndryshme, në deri në 2 metra në sekondë. Temperatura gjatë ditës parashihet të arrijë vlera prej 8-10 gradë Celsius, mirëpo në pjesë ku mjegulla mbetet edhe gjatë ditës, ato do të jenë ndjeshëm të ulta prej 2-6 gradë Celsius. Më të kthjellët me diell do të mbetojë edhe për gjatë rajonit, ditën e shtunë ulësirave orëve të mëngjesit do të ketë edhe mjegull që vende mund të mbetet edhe gjatë ditës. Dhe të rrjere letë dhe mesatore dhe ting më shtëndryshme, një dhe në 2 metra në sekund. Temperaturat latë ndërmjet -3-9 gradë Celsius në Sjenic, 1-11 gradë Celsius në Nish, 0-10 në Shkup, 0-11 gradë Celsius në Demirkapi, 0-10 në Tetov, 1-10 në Ohër, -1-9 gradë Celsius në Korç, 8-16 në Sarond, 3-15 gradë Celsius në Kurçov, 6-16 në Vlorë, 15 gradë Celsius në Tiran, 14 në Shkodër e Podgoricë e 15 gradë Celsius në Ulqin. Me kthjellime e diell karakterizohet më tjetër në Ballkan ditën e shtunë më shumë vranësira parashihen nga Rijeka dhe në lindje vranësira kalimtare nga Bukureshti. Në porocira mjegull që parashitet urve të mëngjesit mund të mbetet lokalisht edhe gjatë ditës. Temperaturat lohat ndërmjet 7-18 gradë Celsius në Rijekë, 0-9 gradë Celsius në Zagreb, 2-12 në Novi Sad, 5-13 gradë Celsius në Beograd, -2-12 në Sarajevo, 5-14 gradë Celsius në Mostar, 6-14 në Split, 0-9 gradë Celsius në Bukuresht, -1-10 në Sofje, 5-13 në Istanbul, 13 gradë Celsius në Selanik, 6-16 në Athin, 15 gradë Celsius në Izmir. Mot me vranësira shi parashitet të shtunën në Lunder e Paris, me temperatura prej 10-12 gradë Celsius, pjesërisht vranët në Zürich, si kurse edhe në Frankfurt e Berlin, temperatura prej 8-10 gradë Celsius, kthjellime diell në Vien, 10 gradë Celsius, shi në Kopenhagë 7 gradë, temperaturat në rritje në Oslo e Stockholm me burë dhe shi nga -2-3 në +2-3 gradë Celsius. Shumë ftohtë në Helsinki dhe Vranët, -6 gradë Celsius, në Mosk, Acor, Polar me kthjellime vranësira, -24 dhe -20 gradë Celsius. Vranët në Varshov 4 gradë Celsius, në Kiev më shumë vranësira, por Acor -10 dhe -5 gradë Celsius. Pjesërisht vranët në Ankara -2-5 gradë, në Antali kryesisht me diell 18 gradë, vranësira diell në Rum 14, në Madrid vranësira shi 8 gradë Celsius, në Lisbon rrepeshë shi u bubullima 16 e në Sevil kryesisht me vranësira 16 gradë maksimale. Kryesisht me kthjellime dhe diell mbetet moti edhe përgjatë ditës së diel. Ditën e hënë do të ketë shtim të vranësirave e vonë mbrëmje me pritën edhe të rreshë shiu. E që të të vazhdojnë ku pasku edhe ditën e martë, natën në mesë martës e mërkurës, me rënje të temperaturës, reshët e shiut mund të përzijen apo dhe shëndruen në reshët e dobëtabore që pushojnë orëve të mëngjesit të ditës e mërkurë. Ditën e hënë dhe fryn e letë dhe mesatore nga juglindja, 4-10 metra në sekund, e nga ditë e martë dëshën drejtimi në veri prendim. Temperaturat minimale latën dërmjet -2-3 gradë Celsius e ato maksimale zbresën në 7 gradë Celsius,
e ditë mërkurën edhe në 5 gradë Celsius. Ditëve të funqovës vendi ende mbetet në kushtet të muajit të shetit të shëndrushëm, që mbon do të citajruar në përshëndrimin më të lartë pranë sipërfaqes, kështu që indeksi do të mbetet edhe më tutje në vlera të dobta e shumë të dobta. Mirëpo nga dita e hënë me ndryshimin e kushteve meteorologjike po pritet edhe përmirësimi i cilësisë së orit ku indeksi zbret në vlera të pranueshme dhe të mirë. Moti ngrohtë ka përfshi kontinentin evropian ditën e fundit të dhjetorit dhe ditët e para të vitit 2023. Shkaku i një zone të presionit të lartë mbi Mesdhe dhe një sistemi të presionit të ulët mbi Atlantik, masat të ngrohtë ajrore nga Afrika veriprindimore vërshuan nga gjerësi gjeografike mesatare që shkuan duke u ngruar më tutje duke kaluar nga Atlantiku që po ka temperaturat e ujit më të ngrohta në këtë periudhë dhe për 1-2 gradë Celsius. E temperatura dhe mbi 20 gradë Celsius u vërtetuan në shumë shtete evropiane, madje edhe nga Europa qendrore. Si shihet edhe në hartë, anomalitë ishin edhe mbi 10 gradë Celsius. Në disa raste rekorde kombëtare dhe lokale u thyen për muajin dhjetor e janar. Ditën e fundit të vitit, me 18 dhjetor, temperatura prej 19.4 gradë Celsius u regjistruan në qytetin gjerman Dresden, duke lënë pas rekordin e 5 dhjetorit 1961 prej 17.7 gradë Celsius dhe në Prag u regjistrua temperatura prej 17.7 gradë Celsius. Në ditën e parë të vitit 2023, temperatura verore u regjistrua në aeroportin e Bilbaos në Spon prej 25.1 gradë Celsius, 18.6 ishte temperatura në Besançon në Francë, edhe në kryqëzëtetin e Polonisë nga Europa Lindore në Varshovë temperatura prej 18.9 gradë Celsius u regjistruan duke dërmuar rekordin e mëhershëm prej 13.8 gradë Celsius të regjistruar në janar të vitit 1993. Vetëm në këto 3 ditët e para të vitit, mbi 900 rekordet e temperaturës së lartë u shënuan vetëm në Gjermani. Me 2 janar në Split u regjistrua edhe temperatura më lartë e ujit për muajin janar prej 16.5 gradë Celsius. E në këto ditë të para të vitit 2023 po llogaritën edhe temperaturat vjetore në shumë shtete. Viti 2022 në shumë shtete evropiane po radhitet si më i ngrohtë në shënime edhe mbi 100 vjeçare. Në vendin e parë po radhitet në ishujt britanik, francez, zvicër, Spanjë, Portugali, por edhe Itali, si dhe nga Slovenia, Kroacia e Bosnia-Hercegovina, dhe sa në vend të dytë është në Gjermani, Austri e Belgjik. Si viti i tretë më i ngrohtë që nga viti 1950, sipas vlerësimeve preliminare të Shërbimit për Ndryshime Klimatike Kopernikus, po radhitet edhe në Shqipëri. Patjetër që këto rrymime të ngrohtë ajore kanë sjellë temperaturat e larta edhe mbi vendin tonë, por sa janë më të larta që regjistruan në këto ditë të para të janarit. Jo nuk janë dhe nuk kemi nevojë të shkojmë shumë prapa në kohë. Vitin e shkuar në aeroportin e Prishtinës me 1 janar temperatura ishin edhe më të larta, pi 15 gradë Celsius, deri sa me 6 janar edhe 16 gradë Celsius. Para vitit 2022, temperatura më e lartë për 1 janar u regjistrua në vitin 2010 prej 16.1 gradë Celsius. E nga data 6 deri në 9 janar të para atij viti u regjistruan temperatura prej 13-15 gradë Celsius. Gjithashtu në vitin 2016, nga data 10 deri në 12 janar, sërish ishin regjistruar temperatura prej 13-15 gradë Celsius. Temperatura prej 15 gradë Celsius kishte edhe në vitet 1000, në janar të viteve 1995-94, në stacionin e Prishtinës, si dhe me 1 janar të vitit 1982 prej 15.8 gradë Celsius. Ndërkohë që temperatura më e lartë për muajin janar në Prishtinë është regjistruar më 21 janar të vitit 2007 prej 19.6 gradë Celsius. Në fund të shohim edhe trendet e fundit për javën në vijim. Pas të rreshës në fillim të javës vijuese, edhe në pjesën e dytë pritën periudha me të rresha, shiu apo edhe bure gjatë natës të në mes së entës dhe të premtes, me rënje të temperaturave pranë 0 gradë Celsius. Temperaturat në përgjithësi shihet që zbresin me ofër vlera mesatare, sepse ato minimale ende janë në vlera më të larta. Kushtet për të rreshur paraqiten edhe fundjavën e ardhshme me gjatë shiu e vetëm orëve të mëngjesit të përzihen apo edhe shndruan në burr. Për gjatë javës së 3 janarit pas ditës së 16, kushtet për të rreshur ende mbeten, por bazuar në temperaturat që janë më të larta me gjatë do të jenë të shiut e të burrës mund të jenë vetëm natën ose orëve të mëngjesit. Marrë në përgjithësi, tash përshojmë nga një periudhë motit të paqëndrueshme me të rresha. E këto të rresha, patjetër që në vijën malore do të jenë më shumë të bure, që edhe mund të formojnë më në fund shtresa më të qëndrueshme bure në ato pjesë.
E këtu edhe ishin informacionet e fundit të muajit të shikues të nderuar, ju na ndeshni edhe gjatë javës vijuese për parashikimet më të fundit të muajit këtu në televizionin shtot. Të keni një fundjavë të mbarë e faleminderit për vëmendjen.